Të dua. Hë? Jo! Hë? Joey, mos rapo, më prit mua. Në një tokë të begat dhe të bukur, princesha Joey duke se ishte personi më i lumtur. Por jo, dijej që baba i saj ishte mbret, nëna e saj ishte një zan. Në një rast, ata ranë në dashuri me njëri tjetrin. Jo, e zemëroi jashtëzakonisht shumë mbretëreshën e galaksisë. Dashuria me zanës dhe njeriut është ndaluar. Pavarësisht se u penguan, dashuria e tyre për njëri tjetrin mbeti e pandryshuar. Si rezultat, lindi një princeshë e bukur, askush tjetër përveç Joey. Nuk ju binde qijeve. Ky fëmijë do të vuaj përgjithmonë. Fjalë të urta, nëna e Joey u nda papritur nga jeta. Mbreti i tij u thye zemra. Ai u përpoq të siguronte më të mirën për vajzën e tij. Kur Joey ishte gati 18 vjeç, mbreti vendosi të shkonte më tej. Unë tashmë kam një nën. Jeta nuk do të jetë më e palumtur. Gjëra nuk ishin aq të thjeshta sa mendonte Joey. Një herë ka e saj ligë Freja ishte një shtrigë e keqe. Ajo madhkoj fshehur azi mbretin me magjiterët. Duke bërë atë të paaf për të qeverisur mbretërin, shëndeti i tij u përkeqësua. Në datëlindjen e 18 të Joey-t, ai ishte emocionuar për të fikur qirin me tatin. Princesh, mbreti, është i sëmur rënd. Baba, zgjohu të lutem. Nëna jote më porositi që t'jap këtë kur të bësh 18. Kjo është një art që të çon në tokën mbi re, ku mbahet busulla magjike. Do të plotësoj dëshirën tënde. Përgatitu për planin tjetër. Atë natë, Freja dërgoi një vrasës pas Joey-t, duke synuar të eliminonte trashëgimtaren. Joey u maskua shpejt dhe u aratis nga kështjela. Joey ndoqi artën. Një udhëtim i pabesë ishte përpara. Bëj kujdes. Pas pak, Joey u ndje e uritur. Ajo papritmas shkoi në një kështjellë. Më duhet të gjej ushqim për stomakun tim bosh. Pasi hapi një derë, Joey u përshëndet nga një festë e madhe. Oa, ushqimi është shumë i shijshëm. Një princ? Jo. Një derë? Jo. Jo se, ose më mirë, një personazh i çuditshëm. Kush guxon të më vjedh ushqimin? Grrr. Ai ishte Kyler, princi më famkeq i llastuar në mbretëri. Ishte natyrshme që ky vend ishte kaq i begat. Jo, ishte e gjitha fal kursimeve të tij. Për shkak të kursimit të tij ekstrem. Asnjë shërbëtor apo punëtor nuk do të qëndronte i punësuar nga Kyleri për më shumë se një ditë. Arsyeja e saj fytyre si deri buronte gjithashtu nga kjo. Kyler ishte një burzonjash me një fytyrë të bukur dhe një sjellje fisnike. Për sa kohë ai vazhdonte, natyra e tij koprace do të zbulohej.
ai nuk donë dhe shpenzon dhe asi qindark për as një vajz. Kam dhimi stomaku, më prit pak. Jam shumë i fryr. Ma? Mallkimi ndodhi kur Kajleri aksidentalisht ju afrua një elfi. Më pas a i vodhi një perlë magjike dhe e la pa zemër. Letë ndajemi, nuk kam më nevoj për ty. Si guzon të më thallësh? Ti do të mbash një fytyrë si dërguz për pjesën tjetër të jetës tënde. Më vjen keq, të lutem, më fal. Tani u bë vonë. Mallkimi mund të thyhet vetëm kur një vajzë është e gatshme të sakrifikojë gjën më të shtrenjtë për ty. Nxirr atë që ke ngrën ose paguaj. Unë nuk kam para, jam e vonis, më duhet të gjej busull. As mos e mendo. Të betohem, kjo është toka mbi rrejt. Nëse shkojmë atje, do të kemi aftueshëm para për të paguar. Me lërë të të shoqëroj atëre. Jo, nuk mundesh, kthej atë. Tash më është ndarë për gjysëm, ndaj duhet të shkojmë bashkë dashur. Toka e thesarit, ha? Gjeje, Joy, dhe pastaj du t'i marrë të gjitha për vete. Kajleri dhe Joy filluan udhëtimin e tyre dhe fatkeqësia e Joy filloi të fshihej mbi Kajlerin, duke bërë atë të përballej me fatkeqësi të vazhdueshme. Mbanerë shumë të mirë. Do ha me ty. Ha me ty. Ndihme. A je mirë? Për shkakun tënd, kam pasur kaq fat të keq. Vrapo! Në mënyrë të pabesueshme, Kajleri e gjeti veten në një tjetër goditje fatkeqësie. I fortë. Pasi arritën të sigurt, Joy kuroi me kujdes plagët e Kajlerit. Ti je personi i parë që më ndihmon. Kjo për ty. Joy skuq, duke kuptuar se Kajleri mund të ishte çuditërisht i dashuruar. Pikërisht kështu. Të dy bisetuan të lumtur dhe më pas ran në gjumë pranë njëri tjetrit, pa e kuptuar as vetë. Të nesërme në mëngjes, Joy dhe Kajleri vazhduan udhëtimin e tyre. Ai gradualisht ndryshoi qëndrimin e tij, duke u bërë më i përshtatshëm ndaj Joyt. Në majën më të lartë, e cila ishte dhe pika e fundit në artë. Se nuk shohim do një tokë thesari, si shpërmëndi babajt. Më mashtrove, rezulton se ti jesi çdo vajzë tjetër. Me ato fjalë, rejtë undan, duke zbuluar një kështjellë madhështore në qiell. Faleminderit, Joy, ky vend thesari do të jetë jemi. Jo! Budalenj, kok fort! Nxito! Ata vrapuan me erë në përre për të parë se kush do të arrinte i pari në kështjellë.
të gjitha janë të mijat, të gjitha të mijat. Duhet të gjejmë busullën. Është pikërisht këtu. Kajleri donde gjithashtu të përdorte bursën për të kthyer në formën e tij originale. Megjithatë, kujtimet e gëzueshme me Joyn e bën atë të hezitonte. Qoftë si njeri apo si der, ti ke qenë gjithmonë e sjellshme me mua. Nuk më duhet më. Si guxon? Joy. Tani, as kush nuk mund të më ndaloj më. Zhduku për gjithmonë, Freja. Me gjithë fatkesit e saj, Joy me dëshirë sakrifikoi dëshirën e saj për të kursyer të tjerët nga vuajtjet. Dhe ky ishte Chelsea për të thyer mallkimin e Joyt. Joy, i e vërtet e çmendur. Sepse nuk doja të kisha asnjë pendim. Kajleri kishte gjetur dikë të gatshëm sakrifikonte për të dhe nuk ishte askush tjetër veç Joyt. I pashëm si gjithmonë. Tani e tutje nuk do të kishte më fatkeqësi. Ata do gëzonin lumturinë së bashku në tokën mbi re. E keni menduar në njërë se çfarë do të ndodhte nëse ai që gjeti këpucën e xhamit i rrushes të mos ishte princi, por një shtrigë keqe? Leta zbulojmë në historinë e sotme me prallla të vuas. Njëherë një kohë, në një fshat të qetë, jetonte një vajzë e bukur dhe e përgjegjshme me emrin Ela, e cila njihej edhe si Irushja. Që kur ishte fëmijë, ajo ishte përkëdhelur shumë nga prindrit e saj. Por nuk zati shumë, kur Irushja ishte 10 vjeçë, nëna e saj u smura. Duke ditur se nuk mund të jetonte më, ajo i kërkoi Irushes të vinte në shtratin e saj dhe i dha këshilla. Ela ime dashur, më vjen keq që nuk mund të jem më me ty. Ky gjerdan do të më zëndësoj në rrugën tënde të jetës. Jetoj një jetë mirë pa mua, unë të dua. Jo, mami, mund ta kapërcesh, të lutem mos më lërë. Mami! Jo shumë kohë më vonë, baba Irushes u rimartua me një vejush të bukur. Ajo kishte dy fëmijë, që nga ajo kohë, ajo kishte dy motra të pavullnetshme. Baba i Elës zakonisht duhet të shkonte në punë larg. Ai mendonte se Ela do trajtohej mirë nga njerka dhe motrat e saj. Por ai kur nuk mund ta imagjinonte se ky ishte vetëm fillimi i maktit të vajzës së tij. Ato i detyronin të bënte të gjitha punët e shtëpisë dhe të shërbente nga mëngjesi deri në agim, duke i bërë rrobat e saj të pista gjatë gjithë kohës. Ela, a i di sa është ora? Kush mëngjesi im? Kush tuj? Duhet të laj fytyrën. Erda, gjithçka është gati. Ela duhet të punonte çdo ditë, nga mëngjesi deri në agim. I vetmi ngushëllim i saj ishte Rajani, i djalë që ishte fëmijë i saj dhe gjithashtu i dashuri i saj. Të dy ishin rritur së bashku dhe dashuria e tyre bëhej më e thellë dita ditës. Duke parë që Ela ngacmoi, Rajan ishte gjithmonë pranë saj për ta ndihmuar. Si mund të bëjnë të mbash ujë kur ata kanë ngaj shumë shërbëtor? Është e papranueshme. Që nga dita kur babai u shkoi në punë larg, ajo i pushoi të gjithë nga puna e shërbëtorët. Vërtet, pra të është dashur të bësh të gjitha punët e shtëpisë? Po. Njerëka jote është kaq mizore. Do të gjejë të gjitha mënyrat për të propozuar, pastaj mund të shpëtosh prej tyre.
Megjithatë, dashuria e tyre ishte gjithmonë ndaluar dhe ndar nga një erë kamizore. Në atë kohë, mbreti kishte dhënë urdhër që çdo familje në mbretëri duhet të dërgonte të paktën një vajzë të rritur në ballon që princi Max të zgjidhte bashorten e tij. Ky urdhër ishte dhënë që disa vite më parë, që kur një magjistar u bë kancelar. Oh, Zot, ajo që më trembi më së shumti erdhi më në fund. Duhet ta mbaj të fshehur vajzën time. Po, kam dëgjuar se princi Max ishte i sëmurë rënd dhe gati për të vdekur. Kancelari i sugjeroi mbretit të martoj me një vajzë të mirë dhe gjithë shpirti i tij dobët do të transferoj tek ajo vajzë e varfër. Kjo është e vërtet, aq mizore, sa që njerëzit thoshin se kancelari është edhe magjistar. Shumë e frikshme. Pasi mori vesh për urdhrin, Njerka e rrushës e detyroi atë të marrë pjesë në festën e ballos për të siguruar që vajza dhe saj të ishin të sigurta. Ela, mbreti është gati të festojë një ballo për të zgjedhur një grua për princin Max. Ti je vajza më e bukur në familjen tonë. Ti duhet të shkosh atje. Mami, e kam tashmë Ryanin. E dua atë për të gjithë jetën. Të lutem, mos më detyro të shkoj atje. Po të lutem, të lutem. Nëse nuk shkon atje, do të konsiderohesh si rebele dhe babai yt do të futet në një birutë të errët. Je e gatshme ta shohësh babain tënd të kapur apo jo? Un do të të dëgjoj. Njerka e rrushës dhe motrat ishin vërtet të lumtura. Ato me kënaqësi përgatitën kostumin që ajo të merrte pjesë në ballo. Ha, dy zoq, një gur, jo vetëm që mund t'a dërgoj lart, por edhe të gjitha provat e atij plaku mund t'i mbaj për vete. Sa e zgjuar jam. Ato së bashku grimuani rrushen. I dhan asaj fustanin më magjepsës për të veshur në ballo. Ela, ku po shkon? Pse je veshur kështu? Unë, më duhet të marr pjesë në ballon për zgjedhjen e gruas së princit. Jo, Ela, ai vend është shumë i rrezikshëm. Të lutem, mos shko atje. Mos më lër vetëm këtu. Qëndro lart nesh, Lere Gjor. Nuk do të kesh mundësi të hysh në familjen tonë. Nëse nuk shkoj atje, baba im do të jetë në rrezik. Të lutem të jesh i sigurt. Ka shumë vajza të bukura atje. Nuk do të zgjidhem. Do të kthehem këtu me ty. Pasi përshëndeti Ryanin, Ela ipi në karrozë dhe shkoi në ballo. Në ballo me bukurinë e saj, Irushja tërheqi vëmendjen e të gjithëve. Magjistari kancelar ndjeu gjithashtu shpirtin e fortë i Irushës. Ai ishte vërtet i kënaqur me të. Ai kërkoi mbretit detyronte princin Max të shkonte atje dhe t'i kërkonte të kërcente. Princi Max u ngrit dhe shkoi në vendin e Irushës. Ata u përshëndetën dhe filluan të kërcejnë. Në atë kohë, për shkak të shëndetit të keq, Maxi papritmas ndjeu marrje mendsh. Ai u rrezua për tokë dhe ngadali ratëfikët. Irushën e zuri paniku, nuk dinte çfarë të bënte. Rojet erdhën shpejt dhe nxorën princin jashtë, duke e shtyrë Irushën larg. Duke përfituar nga situata, Irushja u largua shpejt. Fatkeqësisht, asaj i ra një këpucë kur po vraponte. Kur kancelari u kthye, gjeti vetëm një këpucë. E mori dhe buzëqeshi me dinakëri.
Të nesërmen, magjistari kancelare çoi vetë këpucën në çdo familje për të gjetur atë vajzë. Dhe njerë ka e detyroj Elën të provon të këpucën. Kur ajo vendosi këmbën e saj, këpuca u përshtat me njerë. Ku e ke fshehur këpucën tjetër? Unë? Unë nuk di asnjë këpucë. Kancelari u zëmërua aq shumë sa urdhëroi rojet të kërkonin shtëpinë për të gjetur këpucën. Kjo është këpuca tjetër. Mami, si mund ta kesh atë? Dje, të pash duke fshehur këpucën pas mbrëmjes së ballos. Tani, nuk ke se si ta mohosh. Hirushi u detyrua të vishte të dyja këpucët. Kur i vishte, i shkëlqente i gjithë trupi. Por vetëm kancelari e shihte. Ai buzëqeshi me dinakëri. Më në fund mund të gjende të përshtatshmen. Ai urdhëroi rojet të çonin Hirushi në pallat. Ajo u dërgua në një dhomë e ulur pram princit Max. Madje ai urdhëroi ushtarët e tij të lidhnin Elën. Kur ai ishte gati transferonte shpirtin jetësor të Elës për të shpëtuar princin Max, dëgjoi një zhurmë të madhe jashtë, duke e shpërqendruar atë. Magjisar mizor, liro Elën time të dashur. Doli që kur Ela ishte kapur, Rajani e ndoqi fshehurazi. Rahu një roje, mori rrobat e tij dhe u përzie me turmën e tyre. Duke parë të dashurën e tij të lidhur, Rajani i zemëruar nxitoi te kancelari dhe i sulmoi. Megjithatë, ai nuk kishte asnjë shans për të fituar kundër magjistarit kancelar. Rajani u godit në një dritë magjike, u rëzua dhe u plagosë rënd. Magjistar mizor, askush nuk ka të drejtë ma marr trupin nëse nuk jam dakord. Ndaloj të këqijat e tua, mos i dëmto më njerëzit, e veçanërisht të dashurin tim, ose nuk do të heq dorë. Edhe një vajzë dobës si ti guxon të më kërcënoj, duhet t'jesh e lumtur sepse unë të zgjodha ty. Në rregull. Po të duash, do të dërgoj ty dhe atë djalin e vogël në parajs. Magjistari kancelar krijoi një magji të errët për sulmuar Hirushin, por vajza e vogël nuk do të përkulej kur para tij. Ajo nuk tregoi frikë. Pikërisht në atë moment, gjertani sa i shkëlqeu papritmas me një atmosferë magjepse, duke pasqyruar të gjithë fuqinë e magjistarit, duke e bërë atë të shpërbëjë. Ti, lastice vogël, si guxon të prishësh planin tim, do të kisha pasur sukses në mbledhjen e shpirtit jetës tënde dhe atij princit të dobët. Dhe froni do të ishte imi, por ti shkatrove të gjitha. Ai ishte vërtet i zemëruar. I çmendur sulmoi Elën, por Elën nuk u dorëzua. Ajo ngrit në këmbë, mori shpatën e Rajanit për të luftuar kundër magjistarit keq. Ndërsa ata luftonin ashpër me njëri tjetrin, Gjerdani sa i shkëlqeu edhe një herë dhe drita më pas mbuloi shpatën. Duke përfituar, e lavrapoi me shpejtësi drejt magjistarit, përdori shpatën e fuqishme për ta vrarë atë. Pikërisht në atë kohë, princi Max u shërua sërish sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Doli se gjendja e tij e dobët më parë ishte shkaktuar nga magjistari, ai e kishte thithur vazhdimisht shpirtin e tij jetësor. Pasi mundi magjistarin, Ela shkoi te Rajani dhe e nxori jashtë. Duke ditur të gjithë historinë nga Hirushja, mbreti dhe princi Max ishin vërtet të zemëruar. Ata urdhëruan njerëzit të futnin në burg njerkën. Ata gjithashtu i bën një martesë Hirushës dhe Rajanit, dhe së bashku ata jetuan të lumtur për gjithmonë. Ishte një ditë e vitit 1470, kur isha në fazën 8 jetës time. Gjitha kërkimet e mia mbi krijesat misterioze kishin ngecur. Ha? Zotëri, është një shkrimtar që dëshiron të hyj dhe të flasë me ty. Sa herë të kam thënë, nuk dua të shqetësohem ndërsa jam duke punuar. Zotëri, edhe unë e kam përzën si thua ti, por ky shkrimtar tha se ka histori që me siguri do të pendohesh nëse nuk i dëgjon. Zhgënjehem. Unë jam vërtet kurios të shoh se çfarë mbështet ai për të qenë kaq i sigurt. Le të hyj. Zotëri, faleminderit që më dhe mundësinë të flas me ty.
Fillimisht dua të them, nuk kam kohë, ma thuaj tani. Lajmin e fundit ma tha një tregtar që kalonte në përkëneta. Amazona, një tokë e famshme për pyjet e saj magjepse, me kafshë të egra që rriten mbi kokë. Mund të dalesh këtu tani. Tregtari tha se pas sirena me sytë e tij ishin të bukura, të ulura në shkëmb duke kënduar me pasion. Për fat të keq, për shkak se distanca ishte shumë larg, ai nuk mund të afrohej dhe të dëgjonte zërin qartë. Ha? Kështu filloi ekspedita jone e sirenave. Nisha një aventurier misterios, Jack Sparrow. Gjërat nuk shkuan si që ishin planifikuar. Pas disa ditësh kërkimi, ne nuk gjetëm gjë tjetër veç se shenjat të një bishe gjigante. Një dit, ushtarë zunë në kurth një drerë të vogël. Të gjithë ishin të lumtur, pa më llogaritur mua. Sytë e saj vezulluese mbytën pa shpirtësinë time. Ndërsa të gjithë nuk e vunë në re, unë e lëshova fshehur azi krijesën e vogël të gjorë. Gjithçka kishte një çmim për të paguar. Çmimi ishte stomaku im i uritur, sepse darka u pre për shkak të veprimit tim egoist, than ata. Falë kësaj, mundat kisha një shans të përjetoj një skenë shumë të veçantë. Ishte një grua, bukuria së cilës ishte si tekstet e poezive apo dramat që shkrimtarët i kishin lavdëruar të gjithë. Nga sytë e saj të mrekullueshëm, u derdhën lotë të pikëlluar. Çuditërisht, sapo lotët ranë në plagën e drerit të vogël, dreri mund të ngrihej më njëherë në këmbë. Nuk ishte më i lëkundur si më parë. O Zot, me gjithë i krije saj vogël, në vend që ikte nga Afrika, ajo u afrua. Kapi këmishën dhe më tëroqi drejt bukuroshes. Ajo ishte një siren. Çkemi, bukuroshe? Ajo nuk tha asgjë. Ndoshta sepse po imagjinoja shumë. Por ata sy më shikonin si kur ti isha budala. Pikërisht atere. Bëj kujdes. Oh, ky është qëllimi tënd për të liruar mëngjesin ton? Jeti, ishte shumë e vështirë për mua të takoja sirenën. E pesë çfarë të mire ke bër? Idiot, madje nuk të kam fajsuar që më prishe planin për të kapur sirenat. Edhe çfarë? Sy për sy. Kërcënimet e filit natyrisht nuk më lëkundën ose devijuan nga qëllimi im fillestar. Të nesërmen ecëm përgjatë lumit dhe zbuluam një zë që buqiste. Kjo ishte sirena, këtë herë me patjetër nuk mund të shkoj keq. Në shkëmb, në mes të liçenit tani ishte një sirenë shumë e bukur. A i zë magjik duke se kishte fuqit i arzakonshme, duke e të requr disi se cilin prenesh më pransaj. Isha mjaftu e shumë zgjuar për të kuptuar se ky sirena faqen për të kapur ekuipazhin tim, por këmbët e mia nuk mund të ndalonin. Për para se të isha plotësisht i pavëmendshëm për atë që ndodhi, një dorë më kapi këmbën, duke më të requr poshtë në ujë. Kur u zgjova, para syve të mi ishte sirena që takova aksidentalisht në brëm. Sa e bukur. Nga dalë po kujtoja gjithë shka që sa po kishte ndodhur. A i zë pasionant i përkiste një sirene, cila ishte specializuar për të përfituar nga famja e saj e bukur si siren, për të kapur dhe për të ngrën njerëzit. Oh, jo! E di që nuk më dorë në rezik, por nuk mund t'i njëroj ekipet e mia. Pavarësisht sa fërkim ka, ata janë ende mi që kanë qënë me mua në situata të rezikshme. Duke parë vendosmërin time, sirena bëri marrëveshje. Ajo më dha dy nga luspat e saj të peshkut, më tha t'i fusja në vesh që të mos dëgjoja më këngën. Pra është kjo këngë që na kontrollon? Siren, çfarë duhet të bëj për të shpëtuar ekuipazhin tim? Sirena më bëri shenjë në qafë. Në kujtesën time mbriti gjerdani me perla që shkëqente fort, i veshur nga sirena e ulur në shkëmb. Duhet ta marr. Sapo kura dy luspat e peshkut në vesh, ato u bën shpejt transparente. Por gjithsesi më pengonin të prekesha nga kënga e sirenës. Unë ende po bëja si kur isha i magnitur plotësisht nga zëri këngës. Duke u afruar me mjaftueshëm, arrita të shmangesha. Pastaj nxitova në vendin ku sirena tjetër këndonte në shkëmb dhe e rëmbeva gjerdanin me perla. Çfarë ndodhi? Rihini sirenat. Ndërsa ishim të angazhuar në betejë, sirena e vjetër e pakte dhe u zhyt në ujë thellë dhe u largua me notë. Pasi mora gjerdani me perla, ja çova sirenës së bukur.
Phil, çfarë po bën? Britmat kumbonin ajër, duke zbrapsur njerëzit për rreth. Njeri, ende nuk është e sigurt. Koha e ashpër nuk ka mbaruar akoma, ka tre sirena dhe vetëm dy prej tyre janë hequr. Kjo e fundit do të kthehet absolutisht për akmarrje. Ti mund të flasësh? Më hoqën zërin dhe e përdorën për të gjuajtur njerëz të pangopur që gjuajnë në Thesare. Para jush djema, kam shpëtuar shumë njerëz, por askush nuk është aq i qetë sa të më kuptoj dhe të më ndihmoj siç keni bërë ndonjëherë. Kështu që isha gati të hiqja dorë kur ata djem ishin në telashe. Por ti nuk e lejove të ndodhte. Ishte qëndrimi tënd i ndershëm që më bindi për besimin tim. Fal kësaj, ti fitove dhe më ndihmove të rifitoj zërin dhe forcën time. Unë nuk jam aq i mirë. Betejë tjetër është rradha ime. Më lejo të të ndihmoj. Nuk mundesh. Sirenat janë shumë të këqija dhe mizore. Nuk janë aq të lehta për të përballuar sa ato normale. Më mirë të kthehesh tek të gjithë. E di që jam thjesht një person i dobët, por më lejo të ndihmoj qoftë edhe pak. Mirë, nuk do të pengoj. Atëherë do të qëndroj dhe unë. Jake u e shpëtoi këtë jetë, nuk mund të lë vetëm në rrezik. Po, ashtu them edhe unë. Ju djema. Kështu ndoqëm udhëzimin e sirenës, duke ndjekur ujin në një shpell tjetër më të madhe. Pastaj gjetëm shumë lekë te kujpazhin e mbetur. Diçka nuk shkon, gjërat s'mund të jenë kaq të thjeshta. Sirenas apo kishte mbaruar së foluri, kur një sirenë e madhe u shfaq pas Filit. Fil, kujdes! Sirena nuk ishte asnjë shans për të luftuar. Miku i vjetër kishte një detyrë, që ishte ta ishte me një. Gjithçka ishte në rregull, atëherë kuptova se do të rrezohesha. Elmi sirenës nuk mund të shërohej nga fuqitë e sirenës. Nuk po funksionon. Pse? Është në rregull. Ishte kënaqësi të takoja. Ndërsa mbylla nga dalsyt, sirena përdori të gjithë forcën e saj për të lëshuar perlën e saj dhe u përkul. Pastaj ndjeva një energji të ngrohtë që filloi të rrjedh në çdo vend time të vetme. Pikërisht atëre, ndjenja e perlës që kalonte nëpër trupin tim ishte shumë reale. Kudo që kalonte, dhimbja u zhduk. Kur perla u zhduk, plaga gjithashtu u zhduk plotësisht dhe ndjeva një bollëk vitaliteti. Që atëre, gjithçka u kthye tek unë. Në këmbim të jetës sime të dytë, sirena zgjodhi të sakrifikonte zërin dhe aftësitë e saj. Nuk ishte shumë e përshtatshme, sepse ne ishim ende jashtëzakonisht të kënaqur me thesaret e mëdha që sirenat kishin mbledhur deri më tani. Wow, fairy tales.